Ka filluar këtë të hënë, bëhet fjalë për edicionin e 4 të Big Brother VIP Kosova. 19 banorë janë bërë pjesë e garës së ashpër që do të zhvillohet ditëve, javëve e muajve në vazhdim. Detyra juaj është e thjeshtë. Zgjidhni Por çka mendojnë qytetarët në lidhje me këtë format? Nzumi ka pyetur ata me disa gjëra interesante. E ke kqyr Big Brotherin? Jo, kur? Pse? Edhe kur s'ko me kqyr? Kur? Kur? Besoni dashurisë aty? Jo. Po më çfarë tha, s'lidhje s'kam me ato sene. A i beson dashurisë në Big Brother? A je tu kqyr Big Brother? Jo. A i beson dashurisë në Big Brother? Po, dashurisë shumë e fum, po. Po. Brother, po të shtym kështu. Ngëm. Ore, këtu përplasa unë. Po ki kujdes pak, që shtu. Këtu përplasa unë. Jo, vëlla, unë s'e përcjelli. Unë s'e kqyri asnjëherë. Big Brotherin? Jo, s'e kqyri. A mendoni që Big Brother është degjenerim? A shikoni ju në familja? Qëllin Big Brother. Unë kur. Kur s'e shikoni? Kur hiq. Çka ka lidhje me ty? Po e më çka ka lidhje me ty? Me gjithë ka lidhje kjo, edhe Po jo më çka ka lidhje. Ishin këto mendimet e qytetarëve në lidhje me formatin e Big Brother VIP Kosova. Merë shumë rëndë, thonë. Unë jam banal, si pas asaj që flasë dhe mu fjalor banal. Nuk Asaj i tha.